I dashur publik, të dashur shqiptar, me mbrama mirë se u gjej prap në këtë rrjetin ton të dashur të Facebookut, se këtu veç po mujna me u taku e me fol bashkë e me I ka hallat. Sot e pash një konferencë për media të organizatës kryetari së cilës është Hysni Gucati, e të cilin organizat ai e quan organizata e veteranëve të luftës. Jo dini qone, disa ditë më herët kom pas argumentu që kjo është organizatë mercenarësh politik të rrjeteve kriminale politike në Kosovë. Edhe I qëndroj atij mendimi sepse veprimet e organizatës e veteranëve të luftës na kanë treguar që këta njerëz janë mercenar politik, këta nuk kanë të bëjnë me vlerat e luftës, këta nuk e mbrojnë lavdinë e ushtrisë shqiptare të Kosovës, përkundrazi e përdorin atë për t'i ambuluar zezat, kriminalitetin, rrjeteve kriminale, batakgjinjësh e hordhive të ndryshme në Kosovë, të cilat e kanë plaçkit Kosovën për 20 vjet, e kanë instalu Serbinë në Kosovë për 20 vjet, edhe janë përgjegjëse për vrasjen e luftetarëve të lirisë, për vrasjen e gazetarëve, për tentim vrasjen e presidentit Rugova, madje edhe vrasjen e numri të konsiderueshëm politikanëve, përfshirë edhe antarëve të vet PDK-s. E këqyra disa video, edhe thashtë ja u dokumentoj qysh Hysni Gucati nuk rren pa fol. Ai veç kur flet, rren. Shikojeni këtë moment. Për çka? Për flamurin që si e përdorin asimin e çikës. Pa e S'kan të me përdorimin e çikës. As në shoh politike. E kam përdor. As për të, e kam përdorur, po në thashku, por nuk mos ta kip. Ky po insiston që kërkush s'ka drejt me përdor flamurin e ushtrisë shqiptare të Kosovës në apo parti politike. Me të drejt. Pajtohuna me to, krejtësisht legjitime kjo ide. Po është përdor flamuri i ushtrisë shqiptare të Kosovës në për fushatat e partive politike, është përdor. Po nuk është e keqe pse është përdor në për fushatat partive politike, që një parti me tregu që ky është orientimi ynë, pra politika jon është patriotike, është me respekt të pashoq dhe me respekt të pa hamendësum për ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe lavdinë e saj. Krejt është në rregull, krejta grupet që duan me përdor, me valvit për me tregu që janë çaty, politikën e tyre në rregull është, ajo s'ka kurrë të keqe. Ajo që ka të keqe është kur ti qohësh me u përpjek me privatizu simbolin e lavdishëm të ushtrisë shqiptare të Kosovës për me mbrojt një politikan. E qëtu është e zesdita. Aq më tepër kur ti shitesh si njeriu që ka kredibilitet me e mbrojt lavdinë u QK-s. S'ki kredibilitet o zoti Gucati. Ki kredibilitet ti me mbrojt lavdinë e ushtrisë shqiptare, sepse ti e ke përdor simbolin e ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe lavdinë e saj si paqavër, për me fshi lloj pluhnash, lloj zezash të rrjeteve kriminale të pas luftës, të cilët kanë bo shka është një e zezë këtij kombi. Si që dini dashur publik, edhe dëgjut më herët, Hysni Gucati tha I kisha bo pa di nëse dikush I kish përdor flamurin e UÇK-s, simbolin e UÇK-s për fushata partijake. Gjatë fushatës para zgjedhore të pasgjedhjet e qershorit, ndodhi një marrë e pashoq, po akt kriminal I karakterit të Sami Lushtakut. Ai shkoi zotnia në kafe, edhe grushtoi zëvendës ministrin e Republikës Kosovës. Kur shkoi me grushtu zëvendës ministrin e Republikës Kosovës, I dul në mbështetje kush? Pos Hysni Gucati. Qëre që ka flot ai për Sami Lushtakun. Jo është turp thonë, një njerëz që këtë jetën e vetë ja ka kushtuar vendin. Këtë jetën e vetë, Sami Lushtaku ja ka kushtuar vendin.
ja ka kushtuar që shkontore, qëllimi i vendit të Kosovës, generalizone, sot në dalë me fyë, ka shturbe. Këtë jetën ja ka kushtu këti veni. Gjatë kohës sa u konë Sami Lushtaku në ÇK, akuzohet për gazmen Halilajt për me vjedh që ka plaçkit fondin qlirimtar. Sami Lushtaku. Kur gazmen Halilaj ka hap akuzën edhe ka kërku llogaridhje për vjedhjen e fondit çlirimtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, Sami Lushtaku me qatë përkushtimin e jetës vet ndaj venit u përpjek me e vra atë gazmen Halilaj. Gjykata ka konfirmuar që ajo ka qenë përpjekje për vrasje politike. Për vrasjet një civili shqiptar Sami Lushtaku është dënuar mbi 10 vjet burg. Gruaja e tij e ka ndihmuar me u arratis për burgut. Edhe u dënuar për atë punë. Edhe Sami Lushtaku nuk është më UÇK. UÇK ka përfunduar në 1999. Po mas luftës është kreu i PDK-s. Dhe kush po e mbron kreun e PDK-s? Hysni Gucati. Në kundër kujna? Kundër autoriteteve të shtetit Republikës Kosovës. Që Hysni Gucati po e mbron qatë Sami Lushtakun, i cili, ja t'ju tregoj dëshmi, i cili e grushton ministrin e Republikës Kosovës 27 vjet mas luftës në liri të venit, i cili është konfirmueshëm njeri që o përpjek edhe është i përfshim në vrasje politike dhe tentim vrasje politike, i cili akuzohet poshtë përpjet për vjedhjen e fondit të luftës, dhe i cili, ku Republika e Kosovës vetë mbrohet nga agresioni para ushtarak i Serbisë, del edhe thot duhet me i tërheq zvar politikanët e Kosovës, të cilë kanë marrë vendime të tilla për më mbrojtë për Serbisë. I krahason autoritetet e Republikës Kosovës me autoritetet gjenocidale gjakatare të Miloševićit për me mbrojtë Milan Radošićin. Që në kush është? Që ka mbrojtë Hysni Gucati? Si i shihni gjitha veprimet politike në veri të vendit? Unë mendoj që qa pjesën jo mas mirti, e në çdo plom të teritorit Mitrovicës, po thuajse, dhe unë mendoj që Albin Kurti veç i ka përdorur policin, i ka përdorur dhe i ka dërguar atje. Unë mendoj që gabim më të madh ka bërë Albin Kurti me Mitrovicën dhe vazhdon me bë. Për mua ka rëndësi kufiri i Kosovës, jo kush jeton mbrana kufinit të Kosovës. Prandaj unë mendoj që është gabim. Domethënë edhe Miloševići nuk ka tentuar me na marrë me tanka, me autoblinda, me forca speciale, por nuk ja ka arrit qëllimin. Do me thonë, edhe Miloševići ka munu me na marrë me tanka, me blinda, me polici, po si ja ka arrit qëllimin. Demek, te qeveria e Republikës Kosovës mos u muno mi marrë me tanka, me blinda e me polici para ushtarakët serb, me i kundërshtu, sepse s'po mëshë me arrit qëllimin. A di çka do me thonë kjo? Ky ja jep statusin e herojit Milan Radošićit. Pikërisht që ka pas thonë Vučići dhe Gjurići, që kam pas thonë Milan Radošići është një farë Adem Jashari i joni i Kosovës. E qatë narrativ të Beogradit, qaja narrative Beogradit e merë bekimin e Sami Lushtakut. Jo, zëtni, jo, nuk mund është i me egzu privilegjin e çlirimtarit edhe adhëtarit, kur bon veprimet të tilla. Pa dëgjoni çka vazhdon me folë Sami Lushtaku. Unë mendoj që qeveria e Kosovës duhet të jetë e kujdesshme në veprimet e saj, sepse Mitrovica është problem politik. E kujdesshme në veprimet e saj, mos e preshni qefin Beogradit, mos zbon ditë e zezë, njeri që pas ka luftu për shtërim, po që ndodh disi akuzohet nga Gazmen Halilaj dhe të tjerët për vjedhje të fondit çlirimtar. Dhe me sa duket, ai fondi çlirimtar kur është vjedh, qyre me sa duket ku ka shku. Shikoj çka thot Nurettin Lushtaku. Mas 5 morsit. Jo e Samia, po jem kthyer me shumë shok tjerë. Dhe është një mirë që jenë kthyer atëherë. Mirë po, kontributin e Samis nuk unë jam anë kërkosh ato çka e ka në luftë. Po, në rregull është. Po edhe defektet e tina nuk më jam lënë kërkosh tonë jetën. Samia është e vërtetë që në luftë ka ble tokë,
Tokën e ka blenë mas ofenzives shtatorit. Po më thonë, ku dione, 50 ditë mas ofenzives shtatorit. Mas ofenzives shtatorit pas ka blej tokë. Kur Drenica është konë atë kohë në Mjerem. Kur Drenica ka konë Mjerem. Që nuk kanë pas njerëzia as trehem. Që njerëzit kanë pas as trehem, as buk me hongër. Nuk e di se çfarë, çysh ka mujt me u kujtu dikuj ose me shku menja me ble tokën atë kohë. Do me thonën, Hysni Gucati, qërja flamurtari në UÇK-s, qërë këtu shka thot Samil Ushtaku, kur del pi prokuroris, masi u marrë në pytje, masi ka grushtu zëvendës Ministrin e Republikës Kosovës. Tani pranimin e cilës speciale në mesnatë në Skënderaj. Pra, letë ndalimi të këpy. A e pa të qatë njeri, me flamur të kuq, me flamur të ushtrisë rinjtare të Kosovës. Si gazetarët i e kanë shtruar. Dëgjoni, shikojnë edhe njerë. Kujtojnë mirë që të person, a është kësë me simbol të UÇK-s, qysh është e mundshme që këj njëti njeri është i prin turmës së kujna? Çka po thot këtu? Hysni Gucati pas lirimit shkon në prekras për omazh me ndet të komandantit legjendar Adem Jashari. Dhe kush po i prin Hysni Gucatit me flamur të UÇK-s? Shoku i tina. Dhe shoku i Hysni Gucatit të e përdor simbolin e UÇK-s për me mbrojtë Samil Ushtakun prej një akti kriminal, që sikur të ishte mandati i Hashim Thaqit, aja kriminal nuk ishte me kon grosht, por kishte me kon plom pushke se këta e mësu mi vra njerëzit. Edhe këshyre Hysni Gucati që ka thot për Samil Ushtakun. Ka shkon kove mbi kove tash me fynjet në kjo, se di që shkon kështu. Kështu kom informacion, se unë isha në Prishtinë, sa? Pastaj edhe pak më unë erdha. Hysni Gucati dashën publik nuk rën pa fol. Është rajt edhe këtu, që është rajti sot në konferencë që u shku në kafe edhe Demeki pas ka thonë dikush Sami Serbia. Jo si ka thonë kërkush Sami Serbia. Kërkush nuk i ka thonë. Veprat e tij i thojnë. Veprat e tij i thojnë, sepse veç t'ju kujtoj edhe një detaj shumë të rëndësishëm edhe interesant nëse e keni harruar. Samil Ushtaku është shku edhe është taku me generalin Haftar në Libi në këtë vit. Generali Haftar, si pas gjdo dokumentimit, raportimeve ndërkombëtare të mediave kredibile, por edhe burimeve të informacionit të establishmentit sigurisë britanike dhe amerikane, është besnik i Moskës zyrtare. Ja takimi i tij me generalet e Moskës të Ministrisë Mbrojtjes në aeroportin ushtarak në Moskë me 26 shtator 2023 dhe shikojeni Ushtaku me Haftarin. Ushtaku të e përdor simbolin e UÇK-s. Ku je o Hysni Gucati? Pse more burr po rran? Mos rrani more se e morën qaf vetën more. Tana ku po i thoi njerëzit po rrani, po piskat ne mos na thoni. Pa peshet dokumentume e ki rranën. Mos rrej o burri dhe o thuj, qërë shka unë jo mantari PTK-s, jo me Samil Ushtakun, po jap dorëheqje për kësaj organizate, se e kom marru, e kom turpnu, e kom bo, lom e kom bo. Qubre del për atyt? Del për atyt. S'kiti kredibilitet me mbrojt një lavdi të pakontestueshme të këtij kombi. Ti veç i bën i bën dëm ushtrisë rinjtare të Kosovës dhe imazhit saj. Edhe pse po përpjekësh po smonësh, se edhe mi bo dëm dosh me pas fuqi, ti s'ki kuni fa fuqie. No s'ki as kredibilitet, as integritet, as dignitet, ku gjo hiq nuk ki. Shko të shtëpia. Mos dil me rajt në emën të UÇK-s. Ballkan rajt në emër të UÇK-s që 27 vjet. Ballkan vjedh në emër të UÇK-s që 27 vjet. Ballkan vëra në emër të UÇK-s që 27 vjet. Ballkan privatizu bashk me krejtat afar banditat e tu. Ballkin i privatizu në emër të UÇK-s që 27 vjet. Marrja ju më luft.
Marria ju mbuloft. Ani plus i piskat ke gazetarëve, të vullnet Krasniqit, kur e përballshin me fakte të vërteta. Po është qysh kceke, këqyri janë një video të konferencës. Jo, zotni, mos kce, vërteta është e parehatshme. E parehatshme është e vërteta. Amo me këci mos kce, përgjigju pyetjeve se këta është konferencë. Këta është konferencë me unu, me privatizu simbolin e UÇK-s. Marrja ju mbuloft. Njerëz të paturp. Njerëz pa fije të ftyrës. Veç figura. Natën e mirë dashur.